Përshëndetje, shëndetje. Ky është të regimi im që e kryva atë punën në shtrat me nusen e vëllau tim mbremjen e kaluar. Ishim duke ndenjur në shtepi unë vëllau dhe gruaja e vëllau tim. Ot ishte duke ndenjur këte gdajet e vetë. I bije telefoni i vlaut, e thiri një shok nga Gjakova dhe i tha Kemi një mbledhje shoqerore, apo vjen sonte dhe në bashkohesh edhe ti Vëllau erdi të kun dhe me pyeti, a të shkoj I thash në regull, mund të nisësh Unisaj dhe e shoqeroj gruaja ati deri tek vetura. U këthyë ajo brenda, vetëm e piju një kafe që e kishte akoma të pa përfunduar dhe me njëherë shkojnë e dhomën e saj të gjumit. Para se të shkonte me tha mua natën e mirë dhe jiko. Undenja edhe ca minuta në telefon. Hypa në katin e dytë të shtepis, por man grehu trupi që ta qelja deren e dhomës se kunatës. Kunata ishte e shtrirë në shtrat ama akoma nuk ishte duke fjetur. Edhe ajo porinte në telefon. Ajo quhe i rina, dhe un hapa derën dhe i thash Qfar ke rina që nuk e fjetur akoma? Apo ke frikë të flesh pa burin tëndë? Me tha jo, nuk kam frik, por nuk kam akoma gjom. U futa edhe me thellë në dhom, e pastaj u ula në shtratin e saj. Ajo si kur e dinte se qfar do i thoja unë, për andaj edhe e uli kokën. I thash Rina, kjo është nata e parë që ti mbete vetëm pa burin tëndë dhe pa vëllau tim, por unë kam ko që dua të të them diçka. Ajo e nuhaste atë, se qfar puna priste pastaj, dhe nuk ishte e gaxme që ta bënte atë gjë, pra ndaj me tha, po du me fjet, a mund të me lesh rehat. I thash të lutëm i jep vetëm 5 minuta e pasaj do të dal. A mund të të them diqka, por të mbetet sekret, mi disnesh. Në regull me tha, mund të flastësh. I thash, a e kalojmë këtë natë se bashku, vetëm unë e ti, dhe të bëjmë atë që na do zemra që të dyve. Por ajo nuk ma ktheu as një fjalë, as po dhe as jo por ma kthej shpinën. Dhe unë, kur i pash, ato vithët e saja të gjera e të mbushura, të rumbula kosura, nuk mund të duroja me. U shtriva pasaj aty të kështrati. Ja vendosa dorën të gjokset dhe i përshpërita në vesh. O Irina, ka ko që e kam pritur këtë qast ajo u këthyje për balmeje tani. E beri një bësjeshje të lehtë dhe pastaj e hoqi edhe mbulesen. Eja dhe afrohu me afer, me tha mua kunata, por unë, ashin dhehur sa qisha, nuk mund të duroja atë afersi, pra ndaj edhe u hodha si për saj. Filova që ta puthja Filova unë me puthjet e mija Prej buzëve e deri të gëzogu i saj Nuk unë dalja duke e puthur Duke i kafshuar lekuren edhe duke e lepir Ta një futa gjuhen edhe të gëzogu Ajo filoj të nëzhehe i shumë Me tha ose shtine ose leje këtë pun fare, aq shumë që ishte në zehur. Nuk e duron të gjuhën time, të kësa i rëshiste, qenë nga fundi i zogut, e deri të kërthiza, që nuk ndale duke e lepir. E ka parinen dhe ofrova a fërvetit. E ofrova zogun e saj të këshkopi em, dhe fillova, e ja futan nga dalë. Tani e në edhe trupin e saj, dhe filova që t'ja fusja aty t'ek zogu shumë furishem. Gjatë kohës që shkopi im, i ishte ngullur tërsisht, unë ja lepia edhe gjokset e rumbola me majat të ngritura. Por dikur i thash, Rina, tani mbahu fort. Dhe un fillova me një shpejtësi shumë të madhe, duke ja përplasur zogun derisa me erdh që të derdhesha herën e parë. Kur filloi që ajo knejësia të më vinte nga dal, un e çova kokën nga gjoksi i saj dhe i përshpërita në veshë. Rina, ku e do që të ta derdhi? Më tha ku të duash, vetëm mos më derdh brenda. Por unë i sistoja dhe i thoja, aty dua që ta derdhi, më vjen keq që ta nxjeri në këtë moment. Por ajo, ma shkopin nga zogu i saj, duke pasur frikë se mos mosja derdhja të këzogu dhe misoli vithet ashtu të lagur si që kisha këtë shkopin tim nga lëngjet e zogu të rinës, atëherë ja futa të gvithet dhe aty u derdha për të parin herë brenda vitheve të kunates. Pastaj pushuam vetëm nja 5 minuta. Nuk folën fare, thjesht po mërë një frim shumë thellë dhe pas 5 minutave unë e sola kokën dhe i thash. A të fillojnë prapë? Jo me tha, për sonte u kry. Jo jo i thash tje ke gabim, sepse sonte sa po ka filluar dhe nuk do e lem vetëm një herë. Ashtu akoma pa përfunduar unë fjalin, u hodha dhe e zura përfundi dhe ja futa dy gishtet e mi të gzogu. Ja fusja brenda dhe ja rutuloja aty brenda zogut e saj. Diri sa jo e leshoj lëngun e zogut dhe unë dze shumë. Më tha, tani me binde, te lutem, bejsh të duash, thjesht, jepi fort edhe me fort se sa herin e parë. Për sëri unë, këtë shkopin tim, që me ishtë ngritur të i mase, ja përplasa plasa brenda zogut. I e pja fort, diri sa zogu i saj filloj të nzehej. Ndjeja vezet e mija se si përplasëshin në lafshat e zogu të saj dhe mua që akoma me bëhej edhe me fort. Ja kapja dhe ja shtërngoja gjokësët, nga njëherë e kapja edhe përfyti. Duar të vendosja në belë që ajo mos të rëshiste në qarëshafat E shtratit ton, sepse un, aq shumë poja bëja, sa që ajo filloj, që ti rotullon të sytë. Nëse doni të ndëgjoni historin dhe i në fond, bëj një videon like, a nëse doni të përfundoj historin këto, bëj subscribe. Te gjitha ta që duan të ndëgjoni historin dhe i në fond, bëj like videon.